Që veç unë e Rexha e dim, so orë kemi borë. Një rrugë që ka o duft me kalu për një orë, na kena kalu 12 orë. Për arsye se vllavi i Suleman Selimit ka qenë shumë i damtum që në 20 metra kënë në orë kerrin me koli. E vërtet. Po, Basa Shaban, për shembull, kam dëgju raste edhe njerëz me nam, me peshë, që për shembull akuzojnë shpesh herë SHIK-un për vrasje, si që ki rastin për shembull e ish deputetit të LDK-së, ish zëvendës kryeminist Adem Salije, po e ki edhe një rast tjetër ku zotri Xhafer Shatri, i nderumi, thotë që Azem Syla bashkë me Hashim Thaçin i kanë dërgu dy njerëz në shtëpi të UDB-s, nëse s'gaboj e thotë për Mehmet Haskaj, nëse s'gaboj, e ki në KTV nëse s'gaboj apo në Dukagjin, ku thotë mi kanë dërgu Azem Syla bashkë me Hashim Thaçin dy njerëz. A është e vërtetë që Azem Syla dërgon njerëz të UDB-s? Moderatora, ban të ndojmë që të dy pika. Pa problem. Të flasëm për Xhafer Shatrin edhe për Azem Sylën edhe për Hashim Thaçin, se Azem Syla dhe Hashim Thaçi kur nuk kanë qenë pjesë e SHIK-ut. Po është paradoks se një njeri që ne ka shpallë pavarësinë. Paradoksa ke sa dush, po Xhafer Shatri e thot Hashim Thaçi edhe Azem Syla ma kanë çu një njeri i të rrethit Malishevës me Udboshin Mehmet Haskaj. Me Udboshin, a? Me Udboshin Mehmet i një personel i Udbës, me Mehmet Haskaj e kanë dërgu te nona ime. Nona ka vdek, nona ka vdek, nuk ka Po, nuk ka kush flet. Po, kon nonë e mirë, kon. Ato njerin që ka shkua i Malishevës nuk e thet kush është. Do me thonë këtë në shpifjet ma të ulta të Udbës. Pregaditje e gjykatës speciale. Pregaditje e gjykatës speciale. Këti njeri nuk mund të thush asgjë tjetër përveç Udbash. Pse jo, është akuzë e rëndë, mama të shaban. Nuk, a veten? Po, për ty është akuzë e rëndë, për mua. Pse, po pse, do të me po, argumentu se tha po flasim me fakte. Xhafer Shatri, ne këtu, ne këtë emision e kam thonë, është mirë me tregu qysh ka ikë pi burgu, qysh ka dalë pi burgu, kush e ka ndihmu pi burgu. Ai shkon te vetëm Ceroj rrëfehet një farë rrëfimi, që ato nuk hohen, nuk hohen. Pse, pse? Pse? Të eksh pi burgit Prishtinës, ai që ja konë atë burg, nuk iket pi burgit Prishtinës. Sot e kontrollon burgun gardianët e Kosovës. Shqiptarë. Me morë një atlas ti. Të pare vëlla. Me morë atlas. Me shtiti shufra, kësefa sharrat të hekrit, me prej grilla. Ata që jenë konë burgjëv, e din. A hin, a s'hin. Sot nuk mund me hi. Sot nuk mund me hi një 20 cent. Po, nëse ka i, ka i, edhe të nësë. Ka dha, ka dha, ka thonë, ka, më kanë ardhë shufrat e, kom prej grillat e, kam mike, ka rrëfye, ato këtë shpifje. Ka i, kush ja ka qelë derën, e din, ai po e di me dhe na, kush e ka i, e di me dhe na, po thet, jem shku të një shësh në breg diellit, ishe burgosën politik, e kom lypë një, dy, tre orë. Jem kthy thet te Grandi, se atëherë, Sadre, ka pos vetëm dy kafene, Bozhuri edhe Grandi. E vërtet. Nuk ka pos si lokale tash që i ki pe Grandi deri te po, Iliria dhe i ki 100 200 lokale. Po do më një gishta në atë kohë. Një gishta po që të dy janë kohë. Po. Udba. Udba. Me ik Xhafer Shatri me një figurë që është një si Xhafer Shatri, si një udhëheqës i shumë senëve, e po ik, e po vjen, po vjen po sillet 2 orë ka Grandi, mas 2 orë po del po blen tesha që të nga të Grandit, nga të Bozhurit. E kjo për mu është, jo për mu, po ai që u konë në burg, ato që ka përcjell Udba, ato që ka përcjell UNMIK-u, ato që ka përcjell Euleksi, nuk i hanë këtu. Thet, e i zati tani hajnë, ma dhanë një altime, dy tre fishek, shkova këtu, hypa në këtë vëz, e nuk thet hypa, a kërkun nuk thet hypa. E morëm thet këtë vëz, po ku e merr ti vëzin, ku e qe vëzin ti? Ti mund me hyp në vëz, jo me marrë vëzin. E morëm autobusin. Qysh ma e merr autobusin ti, po e hyp në autobus. Po nuk e din ça thet. Krejt problemi nuk din ça thet, se e thet ku shkoha te kufini filma. As filma aty nuk shiten. Po. Deshta më ta bëj një pyetje për demonstratat e 81-shit. Ah, po vjen mirë që po demonstratat ti. Pse? Pse ai thet tollovi, për shembull çifti Xhafer Shatit tollovi thet. Dëgjo moderator. Te demonstratat e 81-shit unë kam qenë fëmijë. Hmm. Po edhe si fëmijë kam udhëtu nga Komaroni deri në Prishtinë kom. E tërë e. Të tërë Jugosllavinë e kanë e kanë trondit ato demonstrata. Ato mm. ato demonstrata kanë qenë ma patriotiket që Jugosllavinë e kanë përmbys. E vërtet. Edhe kanë fillu me përmbys. Ka në 81-shën që i qun ai tollovi, 81-shën kemi dëshmuar shumë. Unë në Drenasi kam dikun Po kemi edhe tonë stënë, është qere frangu e kemi tonë stënë. Po, në Drenasi kam 5-6 dëshmorë të kombit. Po nga tu ka fillu UÇK-ja. Nga tu ka ecë rruga për për për. Po po, ka shtru rruga Po atina, ja zë goja edhe Parpanica, të thet tollovi. Se tollovi ka thonë veç Udba. Demonstrata t'i thush tollovi, kjo është më çmend. Ti po akuzon në ju. Përgjegjësinë po, e madhe. Po. Ti e akuzon, ti e të kam ba pyetje, mu nuk, nuk ki nevojë ti me akuzu. Unë nëse akuzoj, akuzoj unë. Të ki dëshmi, po. Po, kam dëshmi. Kalojmë te një, te një temë tjetër, kështu që kam po përshtypje, po. Të Adem Salihim.